Çdo ditë prindrit shoqërojnë fëmijët e tyre për në shkollën e bashkuar Bilal Golemi, shkak është mungesa e një mbikalimi, e cila i detyron këta të fundit të kalojnë në mes të autostradës, duke rrezikuar jetën. Ky kryqëzim është një ndër pikat e zeza të aksidenteve rrugore në qiru Kastër. Ndonëse aty qëndron një patrulle përhershme, përsëri ajo nuk eviton rrezikun për këmbësorët dhe sidomos nxënësit që duhet kalojnë çdo ditë përmes rrugës kombëtare. Gjatë sezonit të verës u regjistruan 10 aksidente në këtë aks rrugor, ndërsa kërkesat për ndërtimin e një mbikalimi deri më tani nuk kanë marrë përgjigje. Ka shofer të rinë dhe rrugët janë të reja dhe nuk i dinë, janë krijuar shumë aksidente dhe gjatë verës. Një mbikalim sepse mund të rrezikojnë jetë fëmijësh dhe mund të bëjnë aksidente të ndryshme, të cilët mund të shkaktojnë vdekje ose shumë gjëra të tjera. Kur kalojmë rrugën është shumë e rrezikshme për ne sepse ka shumë makina dhe këtu bëhen shumë aksidente. Për juve që kaloni rrugën me gjithë këto makina? Po, pak e vështirë. Tjerët është shumë e vështirë. I shoqërojnë prindrit? Po, i shoqërojnë prindrit. Dhe ne jam, na shoqërojnë. Në shkollën Bilal Golemi ka rreth 150 nxënës nga gjithë shatrat e Çajpos.